Ju njohim me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ky javë shënoi një nga zhvillimet më të rëndësishme në kampin e demokratëve në Shqipëri. Pas 9 vitesh në drejtimin e Selis Blu, Lulzim Basha ata dorëqen nga drejtimi i partisë. Vendimi erdhi pas një takimi në mbledhjen e grupit parlamentar. Shkak duket se u bën rezultatet e zgjedhjeve të pjesëme vendore, ku Selia Blu në drejtimin e Bashës shënoi dhe rekordin më të ulët të arritur ndonjëherë në zgjedhje. Për Lulzim Bashën, këto zgjedhje erdhën si pasojë e përçarjes brenda partisë dhe dorëqja e tij synon Bashkimin e Demokratëve. Megjithatë, ai deklaroi se do të jetë angazhuar në ringritjen e Partisë Demokratike rreth vlerave, parimeve dhe standardeve demokratike. Krahasi dorëqjen e dha dhe në kryetari i Partisë Demokratike Agron Gjirmarkaj dhe në kryetari e Partisë Demokratike Grida Duma. Largimi i Bashës u përshëndet dhe nga ambasada amerikane në Tiranë. Në njoftimin e ambasadës thuhet se ky vendim tregon se ashtu sikur se ndodhi 30 vite më parë dhe në momente të tjera kritike në historinë e Shqipërisë, Partia Demokratike ka kurajun për të ndarë nga e shkuara me qëllim që të ndërtoj të ardhmen, për të ndihmuar që ta udhëheqë Shqipërinë përpara. Shtetet e Bashkuara kanë pasur një marrëdhënie të veçantë me Partinë Demokratike që nga themelimi i saj, dhe presim me kënaqësi të punojmë më ngushtë se kur me kryetarin Basha dhe Partinë Demokratike për të forcuar marrëdhëniet SBA-Shqipëri, thuhet në reagimin e përfaqësuesve zyrtar të Washingtonit. Basha erdhi në krye të Partisë Demokratike pas dorëqjes së Sali Berishës, për shkak të humbjeve të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të qershorit të vitit 2013. Largimi Lulzim Bashës nga kreu i Partisë Demokratike ka sjellë në krye të saj Keled Alibejin. Ai do të qëndrojë në këtë funksion si kryetar i komanduar. Pas mbledhjes së grupit parlamentar, Alibej ka kërkuar largimin edhe të Sali Berishës nga gara e ardhshme për kreun e ri të Selis Blu. Teksa apeloi për Bashkimin e Demokratëve, Alibej ka kërkuar në emër të grupit të deputetëve që kanë mbështetur deri më sot Lulzim Bashën të mbajnë larg kreut të Selis Blu të gjitha ata persona që kanë abuzuar me pushtetin gjatë drejtimit ndër vitet të demokratëve. Propozimi i kryetarit komanduar u hodh poshtë nga ish-lideri Sali Berisha dhe grupi i tij mbështetësve që kërkoi që Bashkimi të mos vijë përmes ultimatumeve. Gjykata e Tiranës regjistron ndryshimet e Berishës në statutin e Partisë Demokratike të bëra në kuvendin e 11 dhjetorit. Komisioni i rithemelimit i Sali Berishës do të drejtojë Partinë Demokratike. Vendosi që t'u kthente demokratëve partinë e tyre, të kthente demokratëve Selin, siglën dhe simbolet e Marapeng. Në këtë kuvend u vendos referendumi për shkarkimin e Lulzim Bashës, shkarkimin e kryetarëve dhe sekretarit përgjithshëm, kryesisë dhe të gjitha strukturave drejtuese. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike Ivi Kaso është shprehur pas vendimit se dhe ligjërisht nuk ka një kuvend të thirrur më 18 dhjetor dhe çështja është e mbyllur këtu. Sipas tij, ankimimi i Partisë Demokratike është i paraqitur përpara se të fillojë afati. Nuk ka asnjë kërkesë të ish përfaqësuesve të Partisë Demokratike për bashkimin e çështjes së regjistrimit të kuvendit të korrikut 2021 me regjistrimin e kuvendit të dhjetorit të 11 dhjetorit 2021. Janë dy çështje të ndara me numra të ndryshëm çështjes që gjykohen nga gjyqtarë të ndryshëm. Ndryshimet në statut përfshin gati një parti të re, duke zhbërë struktura drejtuese që ishin me shkarkim të nënkryetarëve me logo dhe vulë të re të partisë. Partia Socialiste e Shqipërisë është e gatshme të vazhdojë bisedimet me demokratët për reformat e kërkuara prej tyre në drejtim të reformës territoriale dhe atë zgjedhore. Pas përfundimit të mbledhjes së grupit parlamentar, kryesa i Tauland Balla deklaroi se ka gati emrat për krimin e komisioneve që do të realizojnë këto dy projekte. Balla informoi dhe vendimin e deputetëve për t'u bashkuar nismës së ministrave në aksionin për zbatimin e paketës sociale. Krahasaj është parashikuar dhe një seancë mocioni me debat në kuvend me deputetët opozitës. Ajo pritet të zgjasë për rreth 3 orë. Balla ju përgjigjet në interesimit të gazetarëve mbi procedurat që pritet të ndiqen për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit të Shqipërisë në përfundim të mandatit të kreut aktual Ilir Meta. Ekonomi. Shqipëria publikon planin e masave për menaxhimin e energjisë elektrike. Ministria e Energjisë në Shqipëri, Belinda Balluku, përmes rrjeteve sociale lajmëron se do të ketë ndërprerje të ndryshimit në akset automobilistike kombëtare si Tiranë-Durrës, qafe Kasharit-Rinas, Korçë-Seke të tjerë. Ndërprerje pritet të ketë në bajpasin e Fierit apo në degëzimet Shkodër-Aniotit. Krahasaj, një tjetër masë është kërkesa për gjitha institucionet që të kufizojnë energjinë që përdoret për ndryshimin. Bashkive nga ora 12 e natës do t'i kërkohet të fikin ndryshimin për ndërtesat që nuk kanë rëndësi, shtoi ministria. Shqipëria merr masa për ulin e ndotjes së ajrit. Edi Rama njoftoi se qeveria vendosi që e diela e parë çdo muaj të jetë dita pa makina. Ajo organizohet si çdo të diel të parë të çdo muaj në qytetet kryesore të vendit duke filluar nga data 3 prill. Për këtë, pritet të ketë një koordinim me bashkitë kryesore. Nëse nuk e fikim dot automjetin gjatë gjithë kohës, të paktën ta bëjmë ditëve të pushimit dhe përdorim bicikletën dhe ecim në këmbë, ka thënë Rama. Detajet e vendimit të qeverisë shqiptare për ditët pa makina i ka dhënë ministri i Turizmit dhe Mjedisit. Duke filluar prej datës
3 prill, është pashtu në fakt një thirje e kaheshme për të reduktuar shkarkimet e gazrave që vinë nga automjetet dhe që ndotin ajrin. Për mes një video të shpërndar në rrjetet sociale, ajo tregonte për shkaqet e ti. Ky moment ndryshime është të mëdha, është edhe një thirje për veprim, për kursim dhe për një mjedis më të pastër. Ishte Mirela Kumbaro. Kryeministri Edi Rama përgjigjeshtron zëra se Shqipëria ka taksat më të larta në rajon për biznesin. Përmes një statusi në rrjetet sociale, kryeministri sqaron pozitën kur thotë se që nga viti 2014 ka taksat më të larta në rajon për biznesin dhe numri më të lartë të akuzave dhe sharrjeve për të kundërtën. Në grafikun e nxjerr nga Rama shqetësohet, në një kohë që tatimi mbi fitimin për biznesin e vogël është 0%, në Serbi kjo vlerë është në nivelin e 15%, ndërsa tatimi mbi fitimin për biznesin e madh është i njëjtë si në Shqipëri dhe në Serbi me 15%. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural në Shqipëri zhvillon mbikëqyrjen e pikave të grumbullimit me marzhën e fitimit për produktet pleruese për fermerët. Frida Krivca tha se produktet nuk duhet të kenë marzhë të fryra fitimi në kuadër të masave të marra nga qeveria. Krivca vuri theksin tek transparenca me çmimet, duke nënvizuar se aktualisht është një fazë rëndësishme e plerimit të misrit dhe grurit. Shqipëria konfirmon rastin e parë me gripin e shpendëve. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural njofton prekin e stabilimentit në Durrës nga influenca aviare e tipit H5N8. Gjurmimi i sëmundjes nga autoritete lisbatuese ka nisur me një hetim të thelluar epidemiologjik, menjëherë apo Ministria e Bujqësisë ka marrë sinjalizimin e parë për ngordhjen e pulave. Hetimi epidemiologjik deri më sot flet për një rast të izoluar, ndërsa është vendosur karantinimi, udhëzuar për masat e sigurisë dhe higjienës që duhet të zbatohen. Janë marrë të gjitha masat për kufizimin e prapjes së kësaj sëmundje, duke përcaktuar perimetrin e zonës nga e cila ndalohet lëvizja e shpendëve, produkteve dhe nën produkteve të tyre. Pranë ministrisë është ngritur dhe qendra kombëtare e menaxhimit të situatës, si dhe zhvendosur në zbatim plani i masave mbrojtëse kufizuese në përputhje me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetit të Kafshëve. Tentativë për të ndalur manipulimet në zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit i komentoi Erion Veliaj përplaset me kreun e këtij institucioni Armand Duka. Në një aktivitet organizuar me rastin e Tiranës si kryeqytet evropian i rinis, Veliaj tha se kur secili bën betejën e vet, atëherë edhe shumatori e betejave tona prodhon një qytet më të mirë. Fal këmbgulljes së Veliajt, zgjedhjet në shoqatën rajonale të Tiranës u ribën pasi me urdhër të FSHF-s Armand Dukës, kryetari zgjodh kandidati i mbështetur nga Federata Krenar Ali Mehmeti. Gjykata vëreti shkelje me lista dhe numrin e anëtarëve të shtuar, kështu që i dha të drejtë kandidatit të propozuar nga Veliaj, Eduard Prudanit. Merren masat që parashikojnë ngritjen e një task force për menaxhimin e refugjatëve të luftës që vijnë nga Ukraina. Ai do të përbëhet nga 8 ministri dhe kryesohet nga Ministria e Brendshme. Qeveria shqiptare garanton për ta strehimin dhe për një afat i veçar do të jepet statusi i veçantë. Parat për akomodimin e tyre do të suportohen nga buxheti i shtetit dhe nga donacione të tjera. Të njëjtën praktikë ekzekutivi shqiptar zbatoi dhe gjatë verës së vitit 2021 kur pranoi se do të strehonte përkohësisht shtetasit afgan. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.